Akademia Politike nisi sot leksionet e para në ambientet e selisë së Partisë Socialiste për 39 deputetët e rinj të zgjedhur në zgjedhjet e 11 majit. Kryeministri Edi Rama hapi ditën e djeshme para festës për 34 vjetorin e krijimit të partisë, punimet e akademisë në ambientet e kod në kryeministri me deputetët. Tani duhet që me tjetë seriozitet ta meritoni çdo ditë të gjë, se kjo nuk është diçka që meritohet një herë. Nuk mjafton. Kjo është çdo ditë. Nuk është si ato dekoratat që e merri dekoratë dhe e ke për gjithmonë. Kjo është çdo ditë duhet të jesh i vlefshëm, për çdo ditë duhet të jesh i nevojshëm. Dhe i dobishëm. Deputetja e qarkut të Fierit, Zegjene Çaushi, kur po hynte në seli, u pyet nga gazetarët në lidhje me ndjesitë e saj për Akademinë Politike. Ajo u shpreh se është një trajnim dhe jo një shkollë, dhe të gjithë lektorët, duke filluar nga kryeministri dhe deri tek më i fundit, do të japin leksione politike për deputetët e rinj. Gjithë janë shumë apo mos ka filluar. Që kryeministri ishte deri tek i fundit. Pas saj në Akademinë mbërriti deputeti Fatmir Xhafaj, që sot ishte lektori i parë që ju dha leksione 90 minutëshe deputetëve të rinj për rolin e deputetit dhe etikën e përfaqësimit. Pas Xhafajt, vazhdoi Niko Peleshi me temën roli kryetarit të grupit parlamentar dhe lektori i tretë për sot është Erion Braçe. Nuk do bëjmë si, ata nuk janë zënës, janë kolegë të mi, dhe siç ndodh në çdo lloj pune tjetër, dikush që ka një eksperiencë përpara mundohet t'ua transmetoj kolegëve. Në mënyrë metaforike është kënaqësi për mua që do të takoj me kolegët e mi që do të ndaj 4 vjet në seancë parlamentare. Akademia Politike do të vazhdojë leksionet për deputetët çdo fundjavë deri në fund të muajit korrik. Me gardën e vjetër të socialistëve që ndër vite kanë mbajtur pozicione drejtuese në Kuvendin e Shqipërisë dhe të grupit socialist.